adet Allahu eşfaç madhin e ti dhe besimtarët i bëjnë sejdë Allahu du xhelal. E në mesin e besimtarëve muslimanëve ka edhe një grup i vogël njerëzish. Kush janë ata? Janë munafikat. Janë munafikat e akides, jo munafikat në vepër, munafikat në besim, që janë përzime musliman, ama se kanë besu islamin si duhet. Thot Allahu dhe a ditë ku dëshfaqet Allahu besimtarve, fe ju dhaune ile sujudi, e besimtarët si ta shojnë madhin Allahut, kanë mi bo sejde. Edhe këta munafikat që janë përzime musliman, thot shuj se shptumna. Shptum, su mur veshtë, puna jonë, qep në kjo shumë është e madhe, edhe për mu dhe për ty vlenë, për këtë ne vlenë, se ti munësh me mashtru mu, unë e muj me të mashtru ty, ti munësh mu përzi me musliman, për me i traftu musliman, për me i shpionu musliman, munësh, marë dhe gjami me ngu hoxën, edhe me shlu mjekër e mu bo, gjithë natën të fale, tonë e tenjta e gjërim, me të spit në dore, këtë të mi bo me një prapavi, që mi i traftu edhe mi mashtru, me i shpionu musliman. Ndodhë kjo, ka ndodhë edhe sot ndodhë, plot ki, gjdo gjami, gjdo gjemat, rrëthë gjdo hoqës ki kësi njerëzi, plot. Edhe, nëmër kërë vdese e para ka me marrë veshtë që trathje e ti nuk metet pa u zbulu. Po ma e madhe se kjo, kërë ta në këtë pozit, ka mureshtu me muslimant edhe kërë ti ka përcej do peripeci, thë të shuj se u bo mirë, su murë veshtë. E vjen ki momenti, kur Allahu i madhëshëm i shfaqet besimtarve, edhe besimtarët thirrën me bosexhe, krejt shkojnë edhe i përulën Allahut në sejdë, këta munafikat dojnë me shkon sejdë, Allahu kurizi ma bën dras, edhe ata smujnë me shkon sejdë. Fe ju dëaune ile sujudi, fe la jeste t'i unë, e ata nuk kanë mundësi me shkon sejdë. Ka me dal boja, ka me dal boja, së mund është ti, Mark Muharrem me konë, ja Muharrem, ja Mark. Në shumë më shefti, ka me dalë moja.